Këshilli Bashkiak I Shkodrës I kaloi me shumë izvota shpikat e Rendit të ditës, por në mbledhjen e fund shtatorit debatet nuk munguan mes këshilltarëve të opozitës dhe atyre të mashorancës. Dasit më të forta I shkaktoi projekt vendimi për miratimin e nivelit të ri të pagave, ku VKM-ja e qeverisë ka miratuar unifikimin e tyre në të gjitha bashkitë e vendit. Ky vendim është I pa plot, sepse nuk kemi një efekt financiar të matshëm për këtë rritje pagash. Çdo detyri ka objektiva për më rrit mujore, 3 mujore, 6 mujore. Pra në bazë performancë, shifët edhe vlerësimi për se cilin nga drejtorit edhe punojnëse të bashkisë shkodër. Për këtë jeshtë I bindëm, pra kja është e para. E dyta, përsa për këtë rritjes pagën në për flasë në nivelin makro të përgjithshëm. Si më kërkojmë një bashki performancë, ose si më kërkojmë për me pas një projekt mirë me një rrugë arkitekti për 7.000 lekë shtreja. Cili arkitekt mund të marrë në bashkinë shkodë apo inxinjer, kërë e shumim dhe I marrë me 3 ditë punë edhe. Pa mene, këto dimensione, unë mendoj se të gjithë kjo rritje pagët për këthejtë një cilësi dhe produkt më të mirë dhe shërbim në I qytetarit. Faktikisht paga nuk jepet mi pasën e performancës, jepen shpërblimet, jo paga. Shpërblimet po, paga jepet mi pasën e pozicionit. Të mahan, pse dikush mund kjenë pasur performancë të dopt dhe hyu në pozicionin e ti dhe unë duhet vazhdoj me pagën e ati të dopt, pra në asë një rast, pra kjo duhet të hiqet. Akuzave të opozitës për mosnisjen e punimeve në rrugën e Bardhanjorit I dha përgjigje kreu I grupit të këshilltarëve socialist një herë kryetari Qarkut Edmondo, I cili foli edhe për kërkesën e rritjes së numrit të punonjësve në ndërmarrje të reja, që ai e cilësoi të pamjaftueshme përballë nevojave që ka territori. Në dhjetor të vitit kaluar ka kaluar buxheti për rrugën e Bardhanjorit, kemi kryer të gjitha procedurat me projekt në kësaj rrugë, kemi aplikuar për oponencë teknike e cila do na fatit kuret veta për me marrë një përgjigje. Mërna dhe diqit part të tëtorit do marrën përgjigje nga Tirana, nga që aplikimi ban Tiran. Mërna këti mujt do të vazhdojnë nërtimi rrugës në fazin e 4 që kam betë. Përsa I përket punojzve, rritjet numrit punojzve të drejtorisë e shërbimit të objekteve publike në bashkinë e shkodrës, nuk em duket në oshta numri nevojshëm për rritjen e këtyre I mjaftushëm për rritjen, kërkojnë në oshta një numër matë malë rritjes punojzish, për arsye se objektet e në varësi të bashkisë Shkodër janë tepër të amortizume, e ndoshta një numër për 10 punojzve nuk është I mjaftushëm për me kry nevojët e këtyre institucioneve, pasi ma përpare kemi pas punojzë të cilet nuk janë përgjigjë nevojave që kanë pas këto institucione përsa I përket mirëmatjes këtyre objekteve. Ndërsa, përsa I përket nërmarjes e shërbimeve, janë rrëth 15 punojzë nga 126 në 141 punojzë, rrëth 15 punojës, tu I pa një shtrirë teritoriale shumë të gjante, njësive të administrative dhe teritorit të bashkinë Shkodër, edhe këtu nuk më duke të mjaftushëm me 15 punojës, sepse 15 punojës sot me bë një nërtim një shpi banimit në oshta nuk janë të mjaftushëm, e këtu po flasi për një bashki me 12 administrative dhe me një teritor shumë gjante të shtrirë. Kemi boll humbjet e gjyqeve që janë që kanë ndodhë nga heqja nga puna në mënyrë të pa justifikuar të punojësve të bashkisë Shkodër. Duhet paguim ato fatura për para se të paguim faturat për rritjen e numrit punojësve. Për të punësu të punojësve arsimor të e për duhet më pas rritë numri I fëmive dhe në qëfar masët është rritë. E para. E dyta pagat për këtë staf, kush do të I paguim? Dhe me hana janë fonde që I bjenë ministria, paga që delegonë ministria, po janë paga që do t'i pagunë pushtetje vendorë. Statusi me të cilin do të punësohen kësë staf edukator, ndimës, a status provizor dhe a ka mësus edukator marësim special për këtë loj kategorijet në portal? Kur Zoti Beci mori karigen e kryetarit bashkis, bashmat stafin e vetë ngusht që e soldin nga Tirana, bane një revolucion, edhe me presione, ndaj disa prej punonjësve, shumë prej punonjësve të bashkisë që ishin të djathë. Pastaj bani këtë riorganizimin duke heqë punonjës nga puna të djathë, ndërsa tani në fushatë elektorale, në prag të fushatës elektorale, kryetari bashkisë vendosë me rritë numrin e punonjësve, sigurisht duke punësu njerëz të partisti. Për rritjen e numrit punojësve për persona që do t'i vinë në ndihmë fëmijëve me aftësi të kufizuar.
ndoshta ne vim nga një eksperiencë në të cilën në prag fushatash elektorale janë shtuar edhe nga 100 vet në bashki. Edhe ndoshta me të drejtë ju e merrni këtë si indicie për ta politizuar këtë mbledhje dhe për të nisë një kritikë që nuk është as pak e bazuar dhe as pak e faktuar. Kritika kishte edhe për investimet dhe realizimin e tyre në terren, ku performanca e bashkisë sipas këshilltarëve të djathtë lë për të dëshiruar. Po maron viti 2024 dhe nuk kanë fillu projektet akoma me u realizu. Janë marrë përsipër, janë zhvilluar dhe janë në fazë zhvillimit një nivel shumë i lartë investimeve në bashkinë Shkodër, të cilat nuk janë kryer për shumë vite më përpara. Ku janë? Lutem, nëse e kanë ankuar për nivelin e investimeve. Gazoni shqiptar i zhvillimit, fol për buxhetin e bashkisë, jena për buxhetin e bashkisë këto. Në Shkodër vitin e fundit janë bërë investime sa të 10 vitet e fundit bashkë. Janë realizuar vetëm 13% të investimeve publike vjetore. Jemi në tetor. Ju nuk jeni zot me investu lek tuaja që ju i keni marrë. Dhe ju kërkoni ndihmë për lek tjera për të realokuar për rritje numrit punojësve. E kuptoni ku jeni? Për te kritikave dhe votës kundër të opozitës, Rendi Ditës kaloi me shumicën e kartonëve të këshilltarëve socialistë dhe atyre të PSD.